Zhvlerësimi i euros ka dhënë efekt direkt në tregtinë e jashtme me rajonin, duke bërë që të rritet sasia e mallrave të shkëmbyera mes vendeve, por të ulet konsiderueshëm vlera e tyre. Sipas të dhënave të Instat analizuara nga Scan.tv, rezulton se në muajin gusht 2023 ka pasur një rënje të tregtisë rajonale e cila kalkulohet në 1.6 miliard lek, krahasuar me një vit më parë, ndërsa në total vlera e mallrave të shkëmbyera ka arritur në 10.7 miliard lek. Në analizja marrë shkëmbimet në vlerë dhe në sasi me Kosovën, Serbinë, Maqedoninë e Veriut, Malin e Zi dhe Bosnjë-Hercegovinën, ku rezulton se Kosova ka arritur të marrë më shumë treg dhe të ketë kapërcim shifrash në raport me vendet e tjera. Konkretisht në sasi, shkëmbimet me të gjitha vendet në rajon kanë ndjekur trend pozitiv, por me Kosovën kanë pasur rritjen më të madhe në gusht, me afro 23.7 mijë ton më shumë. Ndjekur nga Maqedonia e Veriut, shtet me të cilin tregtia jashtme është rritur në volum me 22.3 mijë ton. Në total, shkëmbimet gjatë këtij muaji me 5 vendet e rajonit janë rritur me afro 71.000 ton. Sa i takon shkëmbimeve në vlerë vjetëre pavarësisht kursit të këmbimit, tregtia me Kosovën sërish ka një rritje duke kapur një total prej 4.8 miliard lekësh në gusht, ndërsa një rritje të lehtë vjetëre edhe me Malin e Zi dhe Bosnjë-Hercegovinën. Në të kundërt, me Serbinë dhe Maqedoninë e Veriut, shkëmbimet tregtare në vlerë kanë pasur rënje. Sa i takon grup mallrave më të shkëmbyera mes palëve, rezulton se me Kosovën importojmë më shumë ushqim, pije, duhan dhe eksportojmë më shumë materiale ndërtimi dhe metale. Me Serbinë prevalojnë në shkëmbime produktet ushqimore, ndërsa eksportojmë djeshëm dhe minerale lëndtjekse dhe energji elektrike. Me Maqedoninë e Veriut, si në eksport dhe import, dominon grupi minerale, lëndtjekse dhe energji elektrike. Me Malin e Zi shkëmbejmë së shumë ti materiali ndërtimi dhe metale, ndërsa me Bosnjë dhe Hercegovinën, grupi ushqime, pije, duhan.